Europa vjen të preket nga rastet e reja të infektuarve me koronavirus. Italia, Spanja, Gjermania, Franca dhe Britania e Madhe, si dhe vendet e tjera të BE-s, kanë raportuar se në 24 orët e fundit, numri të prekurve ka shkuar mbi 80.000. Shifra të tilla kanë detyruar qeveritë e Unionit të marrin masa ekstreme. Britania e Madhe vendosi mbylljen e shkollave që nga e premtja deri në një njoftim të dytë. Kryeministri Boris Johnson u shpreh se qeveria po shqyrton të gjitha mundësitë për vendosjen e masave më të ashpra, madje edhe izolimin e Londrës. Këto paralajmërime vijnë në një kohë që në Britani 104 persona kanë humbur jetën. Gjermania vjen të mbetet e paralizuar. Kancelarja gjermane Angela Merkel u ka bërë thirrje të gjithë gjermanëve të ndihmojnë në parandalimin e përhapjes së virusit, duke respektuar masat strikte. Das Coronavirus verändert zurzeit das. Jemi duke luftuar me një situatë tetë serioze, prandaj trajtojeni me seriozitet që prej Ribashkimit të Gjermanisë në fakt që prej luftës së dytë botërore nuk ka pasur asnjë sfidë për shtetin ton, ku ruajtja e solidaritetit të jetë kaq e rëndësishme. Merkel tha gjithashtu se është e vetëdijshme që kufizimet për lëvizjen janë vështirë të pranueshme për shumë gjerman. Megjithatë, ajo insistoi që çdo qytetar të kryejë detyrën për të parandaluar përhapjen e virusit. Gjermania sot ka njoftuar për 28 viktima. Edhe në Spanjë situata paraqitet kritike. Mediat shkruajnë se që nga e hëna në spitalet e Madridit është regjistruar një i vdekur çdo 16 minuta. Ndërkohë në Francë policia ka gjobitur mbi 4.000 njerëz për mos respektimin e vetë karantinimit, gjoba të cilat variojnë nga 35 deri në 375 euro. Por situata vjen të mbetet kritike edhe në SBA. Senati miratoi një projekt ligj për kalimin e 105 miliard dollarëve për luftimin e koronavirusit. Irani ndërkohë po vjen të raportoj viktima çdo 24 orë, ndërsa numri atyre që kanë humbur jetën ka arritur në mbi 1.000. Rusia ndërkohë raportoi viktimën e parë nga koronavirusi, ndërsa numri të infektuarve është rritur në 147.